Parlamentarët zbresin në bazë për hir të kushtetutës. Duke filluar nga dita e nesërme, ekipi parlamentari kryesuar nga kryeparlamentari Gjinushi do të nisë turneun për propagandimin e kushtetutës në qytetet kryesore të vendit. Gjinushi, Imami, Ruçi, Dogle dhe Islami fillimisht do të ndalen nesër në Elbasan dhe Librasht për të vijuar me Vlorën Gjirokastrën Korçën. Më 14 nëntor, grupi të parlamentarëve do t'i bashkangjiten në Tepelen kryesocialisti Nano dhe republikani Godo. Gjinushi u kërkoi sot ekspertëve të komisionit kushtetues të paraqiten në 6 emisione shpjeguese të televizionit shtetëror. Auditorët e universiteteve, sallat e pallateve të sporteve dhe të institucioneve të tjera shtetërore në përrethe deri më 20 nëntor do të vijnë në shërbim të njerëzve të kushtetutës për fushatën e referendumit të kushtetutës.